Atëherë në takimin e sotëm me Presidentin e Republikës Kosovës, unë isha me dy këshilltarët e mi ligjor, me zonjën Fortuna Sheremeti dhe me zotrinë Tjen Muma. Takimi filloi për temën e masave që ka ndërmarrë qeveria dhe punëve që po bëjmë ne kundër përhapjes së pandemisë COVID-19 dhe angazhimin e shkëlqyer të organeve dhe mekanizmave të shtetit, por edhe të vullnetarëve të shumtë, si dhe të disiplinës përgjithshme tek qytetarët tonë. Më pastaj natyrisht vazhduam edhe për situatën aktuale institucionale, me çrast pyetjeve dhe përpjekjeve të presidentit që ne të flasim për mundësit për qeveri të reje, për kandidatura të reja. U jemi përgjigjur me qëndrimin tonë për të cilën jemi të bindur që është jo vetëm i drejtë, por edhe i vetmi në bazë të Kushtetutës Republikës Kosovës, e kjo është që nuk mund të kapërcejmë diku tjetër duke shpërfilur, duke mohuar nenin 82.2 të Kushtetutës Republikës Kosovës, që thotë se pas një mocionit të mosbesimit, ajo çfarë ngelet është të shkohet në zgjedhje të reja. Të bindur se Kushtetuta Republikës Kosovës nuk kryon mundësin në kontekstin aktual politik që ne të kemi qeveri të re pa kuvent të ri, pra pa zgjedhje të reja. Presidenti u zotua që do të respektoj kushtetutën, ligjin dhe praktikat e mëhershme, dhe të gjithë ne e dim cilat janë ato praktikat e mëhershme. Edhe në vitin 2010, edhe në vitin 2017, me mocion mosbesimi të suksesshëm, ka rënë qeveria dhe më pas është përndar kuvendi e janë shpallur zgjedhjet e reja. Prandaj, ne e theksuam këtë qëndrim tonin që Presidenti i Republikës Kosovës realisht nuk do të duhej të merrej me emra njerëzish e partish, por me data për zgjedhjet e reja në kalendarin e këtij viti. E dim që ndodhemi në betejën intenzive kundër virusit korona dhe mbasi kjo do të mund ta shtyej ca datën e zgjedhjeve, mirë po Kushtetuta Republikës Kosovës besojmë që nuk krijon mundësi apo alternativa të tjera. Tash besoj duhet jemi të kujdesshëm kë e citojmë dhe si e citojmë prej atyre që ju i keni në mendje me emra konkret, por tek ne i paraqitni në mënyrë të përgjithësuar si interpretues të Kushtetutës. Duhet jemi shumë të kujdesshëm dhe të përgjegjshëm. Për nenin 82.2, ne jemi të gatshëm të takohemi dhe të bashkëbisedojmë hapur, gjërë e gjatë me Presidentin e Republikës Kosovës. Ndërkaq, jashtë temës nenit 82.2, pra shpërndarjes së kuvendit për zgjedhje të reja, dhe jashtë temës luftimit të përhapjes së COVID-19, ne deklaruam këtu se jemi të gatshëm të diskutojmë, por veç se me shkrim, në mënyrë që të eliminojmë çfarëdo mundësie për keq kuptim, keq interpretim, apo edhe vetëm pasaktësi. Pra, ne jemi të gatshëm të bashkëbisedojmë, mirë po veç se me shkrim, nëse tema për cilën do presidenti është jashtë 82.2. është gabim të shkohet në nenën e 6 të Kushtetutës, pa e kapitullin e 6 të Kushtetutës, pa e kaluar kapitullin e 4 të Kushtetutës.
Kapitulli 4 të Kushtetutës është Kuvendi i Republikës. Qeveria jonë është qeveri në detyrë, sepse në kuvend ka pasur mocion të suksesshëm mosbesim. Është kapitulli 4 i Kushtetutës Kuvendi i Republikës Kosovës, para kapitullit të 6 që është qeveria e Republikës Kosovës. Andaj, jashtë 72.2 dhe jashtë COVID-19 me shkrim.